sfârșit de mai, vii în casă de ea, în casă de am stat, și cum le-am pest mi, dhe cum mor për të një mund lazrëve ta në Kosovë, dhe i bëjfire gjithë shqiptare ku të dhe për marë për shlimin atë dhevët. Shumë djak shqiptari është derdo në këtë pranverë në apsirat e rrapshit Dugajdinit, ku dhe luftimet kanë qenë më të ashpëra.